Përshëndetje të gjithëve, sot mendova se është një ditë perfekte për të bërë një get ready with me, ose më saktë të lyhemi bashk për thjesht për të vazhduar ditën dhe për të bërë gjërat që kam për të bërë. Në fakt nisa duke parë një get ready with me të Hailey Bieber, po më erdhi shumë natyrshëm që të flisja edhe vetë. Dhe thash pse mos ta bëj unë një get ready with me. Ndërkohë të më njihni dhe ju pak më mirë se në YouTube nuk është se kam bërë shumë video që, domethënë nuk kam bërë fare video që të njihem me ju. Tu kam make-upet dhe vazhdojmë. Unë jam Gjesi, sapo kam mbushur 25 vjeçe dhe në profesion jam programuese. Kam 2 vite ndoshta që nuk e bëj fare si punë, si profesion. Kam gjithashtu një biznes timin që quhet Suare dhe bëj qiri. Kam gjithashtu një faqe që bëjmë ditar dhe janë ditarët më cute ever. Dhe gjithashtu jam dhe një content creator që avash po kthehet në punë full time, sepse të filmoj dhe editoj është realisht një ndër punët dhe gjërat që mua më pëlqen më shumë të bëj. Të flokët po më rrikan shumë keq, po. Sa për të hequr nga fytyra. Do i pastroj pak vetullat me concealer, pak fare se nuk është se do bëj ndonjë gjë sot dhe të më duhet një make-up perfekt. Unë sot në darke, domethënë nesër në mëngjes, nisem për një udhëtim dhe surpriza më e bukur erdhi sot. Mua sot më erdhën periodat. Shumë fat e keq se andej do bëj dhe plazh, por gjithsesi do ja dalim, por fati mirë është që mua më erdhën të gjitha pakot me rroba që kisha porositur për këtë udhëtim. Dhe unë porosin e kisha bërë shumë vonë dhe të them të drejtën më ikën pak shpresat që mua do më vinte porosia, por çdo gjë works out për mua. Domethënë clearly jo çdo gjë, se ndryshe do isha dhe period free, po asaj nuk kemi çfarë të bëjmë. Në këtë udhëtim do të jem në Spanjë dhe mezi po pres se kemi marrë një shtëpi më në qendër. Përreth kemi kaq shumë biznese të bukura, duke filluar që nga thrift stores. Ka aq shumë thrift stores atje sa nuk e di, është mezi po pres ti shoh. Më fshat sa të doni, po për mua thrifting është vërtet si ilaç. Përveç dyqaneve për thrifting, kishte shumë restorante të mira. Një restorant që quhet Honest Greens, që unë kur e kam provuar për herë të parë në Barcelonë, më ka super pëlqyer dhe thash pse nuk ka në Shqipëri. Është këtu përsëri. Besoj ditët tona do jenë paraditja në plazh, pasdite, domethënë në drek do kthehemi në shtëpi, do ham diçka, do të shlodhemi, do bëhemi gati dhe pasdite do dalim nëpër dyqane. Ka disa klabe shumë të bukura, jo klabe si këtej. Unë vdes te iki clubbing jashtë shtetit, domethënë komplet e vibe, njerëzit kërcejnë, muzika shumë e mirë, jep një ndjesi shumë ndryshe se sa partet këtu. Të them të drejtën, këtu kam shumë kohë që nuk i në party. Rrobat që kam marrë më shumë janë rroba me temina, me ngjyra. Këtë vit e kam vënë re te vetja që më kanë pëlqyer shumë si stil, sidomos për foto dhe sidomos për udhëtime. Nuk e di, janë vetëm unë që rrobat që i vesh në udhëtime më duket shumë të çuditshme nëse i vesh në Tiranë. Nuk e di, në Tiranë më ke gjithkohës me rroba shtëpie, as pak të ngrehur siç bëjmë jashtë shtetit. Sa të vi nga Spanja, jam përsëri për një udhëtim tjetër dhe jam për në Berlin. Ju nuk e keni idenë se çfarë kontenti do bëj unë për në Berlin, dhe përveç kontentit, domethënë dhe vetë eksperienca, në Berlin kam rezervuar që të flej një ditë në hotel kapsul. Në hotel kapsul siç janë në Japoni, është fix, domethënë janë hotel kapsul që duken si anije kozmike. Dhe është çdo gjë si anije kozmike dhe ku diun pasqyra, ndriçimi. Dhe unë do jem vetëm këtë ditë, se pastaj do bashkohem me disa të tjerë që janë nga një projekt Erasmus, se po iki për një projekt Erasmus, që është shumë i rëndësishëm në fakt, po do ja tregoj në stories në Instagram, kështu që më ndiqni në Instagram. Kapsula që kam marrë është kapsul për çifte dhe është akoma më e madhe se kapsula tek, of course, se është për 2 persona, po unë e mora se dua thjesht që të jem e lirshme dhe të shijoj. Se arsyeja që e mora ishte eksperienca. Imagjino, unë kam dashur të iki në Japoni just for that. Vetëm për kapsulën. Dhe tani do e bëj këto. Nuk vura fontatin, se duke qenë se e para jashtë është vap, dhe pse është gjastë me më freskët, është shumë lagështi, dhe kur është shumë lagështi, më duket sikur më mbytem. Më duket sikur po më marrin frymë. Dhe një make-up më duhet, edhe ky blashi është bërë zhull, se zakonisht kurca që e përdor ka fontatin, por ky blashi ka një ngjyrë kaq roz të bukur. Nëse ju pëlqen roza, këtë do ta merrni patjetër, është nga Elf dhe është pati blush,
shedi, nuk e di. Shedi që kam Bora Bora. Është shumë cute. Edhe është si muted, është si mat. Më pëlqen shumë. Ky udhëtimi që kam në Berlin, më erdhi si ma porosi se kisha aq shumë kohë që doja të bëja një solo trip. Nuk e di, më duket sikur solo trips të japin një farë lirie dhe një farë mundësie që ti të njohësh vërtet veten. Dhe sidomos kur këtu ke të bësh me shumë njerëz, se unë në çdo punë kam të bëj me shumë njerëz. Madje aq shumë flas me njerëzit sa mua më shpër kthimi i mesazheve si fobi. E mendoj gjithmonë që ndoshta shumë njerëz do mendojnë si mendje madhe apo ku di unë, po mund t'i kthej njerëzve edhe pas 2 ditëve. Okej, njerëzve shumë të afërt normal që jo, se nuk bëhet ajo, po njerëz që nuk i njoh për shkak dhe më kanë pyetur ndonjë gjë, i kthej pas 2-3 ditësh në një moment të gjithëve. Domethënë është një pikë që ti thua, ok, tani mund të kthej përgjigje. Ndryshe e kam si ankth. Është shumë e keqe, po jam shumë e sigurt që është si traumë apo si përgjigje ndaj lodhjes shumë vjeçare që kam pasur, qoftë edhe me biznese. Por një gjë që I love to do është të flas me njerëzit në komente. Nuk e di, I love. Domethënë ta di që ti ke parë një video time dhe të ka pëlqyer diçka ose po më pyet për diçka, të kthej direkt. Në komente nuk më ndodh ajo gjëja. Po unë sot që nuk pas kam asnjë palet me vete. Nuk kam asnjë palet të vogël, asnjë bronzer të vogël. Kam vetëm këto bronzerin kremoz. Kështu që sot dua do jemi për një look natyral. Do vendos disa çuka dho se i kam shumë qejf. Si e thash këtë qejf? Cute. Po, besoj e dini, do më thonë kush më ndjek e di, unë jam bërë me nip, për 2 muaj tani dhe është, nuk e di, Angel. Ai dhe motra ime që e ka bërë. Okej, dhe burri motrës, po, you get what I mean. Askush nuk më kishte përgatitur për faktin që ndihem fajtore kur nuk e shoh çdo ditë. Sa herë që bëj schedule në mendjen time, duhet ta fus patjetër diku, patjetër do të dali kohë për të, se ndryshe më duket sikur rritet. Sikur rritet pa mua, pa e parë unë. Po shumë i mirë. Nuk e di, dhe këto kohë sikur ka lindër shumë persona dhe më bën shumë qefi që është kjo fryma e bebushave. Prindërve që i rrisin kaq mirë, kjo jo më habit, po më bën shumë qefi. Janë kaq të informuar, janë kaq të fokusuar që ta rrisin fëmijën ashtu siç duhet. Na duhet ne si brez vërtet në Shqipëri të paktën, brezi jon, ishte një periudhë që po bënin fëmijë vetëm për të bërë fëmijë. Fëmia do shumë dashuri, do shumë vëmendje, do që ti të dish se çfarë ka, ta kuptosh, ta ndjesh. Kujdesesh edhe për veten, për nevojat që ke ti kur je postpartum, ta di dhe burrit nevojat që ke ti kur je postpartum. Më parë më vjen shumë keq, po mendoj se gratë shqiptare kanë vuajtur shumë. Do marr pak nga ky blashi dhe do e bashkoj me pak fare concealer që më ka ngelur te dora për të formuar një si pastë. Dhe këtë pastën do e vendos në mes të buzës, se sikur më pëlqen, i jep pak dimension. Sa bukur? Kombinim perfekt. Nuk e di, ky lip combo sot më pëlqeu super shumë. Do vendos pak gloss. Fun fact, mua më kanë humbur të gjithë lapsat dhe më kanë ngelur vetëm ky, dhe konturin e bëj me laps vetullash. Më kanë ngelur vetëm ky dhe të tjerët nuk i gjej. Gjithashtu e njëjta gjë vlen për glosset, më kanë ngelur vetëm ky i Essence. Nuk qahem se ky i Essence është shumë i mirë. Është gloss perfekt. You can never go wrong with it. Edhe kushton 2.000 lek, më duke 2500. Shumë cute. Më thonë gjithmonë pse nuk vendos rimel. Nuk kam një marrëdhënie urrëtie me rimelin. Një periudhë fillova të vendos, tash që të jap një mundësi, po nuk mundem. Vërtet nuk e di, më duket vetja si e çuditshme dhe shumicën e kohës nga që unë kam lëkurën të yndyrshme, më bie dhe më duket sikur gjatë gjithë kohës krijohet një hije e zezë, e pafundme. Edhe them thjesht më mirë jo, kur dua që të kem qërpik, i bëj te Edisa, e di që i bëj kaf, e di që do i shkull pas 2 javësh, po të shërën si ka kjo, thjesht kur dua që të kem qërpik, i ti bëj. Ama nëse ju keni një rimel që ju pëlqen shumë, më thoni se jam shumë e hapur që të gjej një rimel që
që përveç se duket që ke përdorur email, edhe nuk rëndon, po edhe ti zjat. Po mendoj ta editoj direkt të videon dhe ta hedh sot. Do ishte kjo çuditshme se unë hedh një herë në 2 javë, një herë në 3 javë dhe hodh atje. Kjo nuk besoj se do më kërkoj shumë kohë që ta editoj. Më duket se e bëra shumë të trash. Do shta rregulloj në fund. Më kishte bërë një koment dikush te video e kaluar dhe më kishte thënë një shumë cringe, kështu duket sikur po e bën me zor. Dhe po e procesoja me timen dhe e kuptoj se çfarë do të thoj, se unë në TikTok jam si më e qetë, në Instagram jam më e qetë, ose dhe tani kur bëj kështu lloj videosh, jam më e qetë, kupton se çfarë do bëj, nuk do bëj overreact ose të emocionojmë shumë se po lyhem. Dhe po procesoja dhe po kuptoja që unë në atë video vërtet nuk kam bërë fake dhe unë ashtu sillem kur ka diçka që më emocionon. Përveç videove dhe në jetën reale, nëse hap një kuti dhe jam me njerëz, jam me motrën, me vllajën, me Dionisin, jemi shumë ekspresiv, jemi që të bëri, sa bukur, si që nga kjo. Ose dhe me shoqërinë, që ke blerë të shoh, sa bukur, jemi shumë ekspresiv në jetën reale dhe mendoj që ndonjëherë online kjo gjë nuk duket mirë. Po ju premtoj që nuk ishte aktrim ose ku di unë, nuk ishte shumë try hard që unë të dal, se fundja në këtë gënjej. Kupton, unë do bëj një herë ashtu, po nuk bëj dot përsëri ose live, do shikoni që unë jam shumë ndryshe, do thoni ok, kjo po ka fake. Mendoj se kështu jam edhe në jetën reale, në atë lloj situate, nëse po luaj ose po hap diçka misterioze ose po hap një dhuratë. Ok, të dhuratat kur i hap para të tjerëve i kam siklet, po nëse hap çdo gjë tjetër, këtë duhet ta ulloj pak. Më duket sikur jam rritur se këto udhëtimet, këto udhëtimin e kisha dhuratë dhe nuk e dija fare ku çfarë po rezervonte tjerë me radh. Një dashurim, Dionisi do të thënë. Po kemi filluar që t'i marrim udhëtimet me valixhe. Se më parë isha do marr vetëm çantën, të gjitha me çanta, ndërkohë kur jep 5 ditë minimumi, sado do rish pa bler asgjë andej, ose do lë shumë gjëra pa marr, ndërsa kur ke një valizë gjigande, 22 kilogramshe, edhe mund të blesh gjëra pa pasur fare merak se po jo, nuk më nxë, po jo, kalova peshën. Kështu që po se po e procesoja tani që çfarë do marr, çfarë do bëj kështu, edhe nuk jam fare stresuar se e di që çfarë do që të kem në dollap ose çfarë do që të kem përmend për të marr, do e marr, se kam shumë vend. Se dia të bëj laps të bardhë, kam shumë kohë që nuk e bëj këtë dhe kam frikë mos më duket vetja e çuditshme, po hajt po e provoj një herë. Edhe më pëlqen, edhe nuk më pëlqen. Ndoshta më duket sikur kur bën eyeliner, domethënë kur vë, si quhet? Kur vë waterline-in e bardh, më duket sikur duhet diçka pak bronzi poshtë që të japi dimension, se ndryshe duket sikur thjesht po të zbardhet e gjithë pjesa. Me këto shpjegimet unë e kënaqa, po gjithsesi. Lajmi mirë gjithashtu është se po fillon vjeshta dhe sado që unë e kam shumë qeverën, bëhet pak i lodhshme. Unë nuk kam më çfarë të vesh në verë, dua që të vesh gjëra vjeshte, dua që të jetaj moti vjeshtës, që është pak fresk, që mund të dalësh ecje, mund të dalësh ka liçeni, mund të ikësh në stërvitje për qef. Më duket sikur kur fillon vjeshta, sikur rifillon jeta. Unë mendoj se jam gati. Ky është make-upi im, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Është një make-up i thjeshtë, do filmoj dhe thjesht kam fizioterapi sot. Dal pas dita me motrën, por duhet bëj dhe valixhe, kështu që duhet koordinoj mirë ditën sot dhe gjithashtu zgjodha të bëj një get ready with me. Po s'ka gjë, I enjoyed this dhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe juve. Më bëni subscribe këtu, follow në Instagram, në TikTok dhe ju puç shumë.